Për dhe nëse Elhomja gjelizon Kadrin, gjelizon se ka kalu vishë gjonat e bukra. Kose Marzelja, kjo e viktimja, kjo e moralshmja, kjo ma femën matë vikë, kështu matë gjynas ka këtë botë, ka thonë, Leo ma ka botë keqen, Leo ka botë kështu, Leo kështu, Leo kështu, Leo kështu. Pare tha, kom patë ndjenja për Leon, edhe ja kom falë Leos, për dhe me thonë, ti ki gjelizu Leon për krejta ty në senë që ti ka botë Leo ty të keqë. Pse Elhomja mes me gjelizu Kadrin, kur me Kadrin ka... E ka që shumë mirë o vlo, o kun mirë me Kadrin, njën kun lidhje me Kadrin, rap tap, nota me ditë edhe u ndonë, da me thonë. Po e ti shumë të jo të pa jetë lumë tër bashkë, tani po thot jo këne jetë lumë tër ju dytë bashkë, edhe dje vika i merke, mu mësë mi shetë një këto filma, thonë se me vogël, ojo, Belhame, ju keni arë këtu përshorë për sejnë, jo ti kikirika ka me të shilë i mundër. Për sejnë se u i merë, keni ma gjellën, me full me ta, keni ma gëzimin, keni ma ndrejnë. O, krejtë, komë ti murë, o, krejtë, krejtë, edhe Leon komë ta murë, edhe Leon komë ta murë, edhe Kadrin komë ta murë, Kadrin ta o zemrën, jetë, si jilë bote, edhe Kadrin për komë ta murë, unë e komë ta murë Kadrin, edhe Leon po, Leon komë ta murë, për Kadrin më interesan për Leon, Leon komë ta murë, ty nuk interesan, por nëse ty se interesan për Leon, s'kishe vitë me thonë, në shalla vjen Leo e kopi Leon, ju zemrën që jetë e kopi vetën, jetë e kopi vetën tonë, e Kadris unë e komë ja gjithë një tjetër, asë Leon me një, se Leon mja mo nuk botë me Kadrin, unë qëta shta grantaj, se Leon mja s'ko shonc mo me Kadrin që muhet me pot një kontakt, ose një veç një besit kështu. Kaq, o zemrën. Elit fundet, lutam sepse jemi të bunë. Shkat fundit, po thamë se herën e parë kur shkova ma në trenjtë edhe ma gjumit që thajën na kini njëkë se s'm ka interesu. Hera parë ishte ma në trenjtë që i thash po du t'i shka me ma japë me vish. Edhe kur shkova, nuk e kumë ditë seriosisht që qaj e jakë nështë ati, Eleos. Ta një kordola nuk e di ku shumë tha. Gzimi. Gzimi, oke, po gzimi më tha që kjo është e Leos. Unë i thash, a, seriosisht, ta një thash, po vjen njëra Leo. Edhe ja pa më ragimnim e Marcelos, që aty në është ta ka kopë kjo, se nuk më ka interesu mu. Me pa kopë për shpirë, si, e dyta, heron e dytë, kur këmë shku në aty më renar, shkova sa Andrea shkoj ma marrë një oki, ishte të mblin në krytë, dhe shkova që aty e mora ma ta, dhe asë që kena tentu me shku aty. Ti e kanë të kopë. Herën tjetër, gjellëm thë hajde, thë misa e me tajpi një qokoladë, se e kumë rritë për ty, edhe ullëm që aty të shtrati, e hangra më knaqa, edhe tani kur dollëm aty, Kadris, në me nejse, Kadris, dhe shta mja pak shtu një pytje si pa hirë, jaten. Edhe? Se fërë të më interesën. Kadria, e kam shi? Po, fërë. Se i kisha thënë Marcelos aty të shtratë, ti e vogël, a më lëmi është ma vogël. Unë jam shumë e gatë, Kadri. Nuk jam e vogël, ma cunin që ke thënë ti, vishë po kam qef ma shpjegu me qëfar mënyre ke thënë që lëmi është shumë e vogël. E lëmë e ti këto ke ardhë, ke thënë që s'ke pas, nëjësën, do me thënë me bëhë këtu nëjësën të keqë. Oke. Oke. Ke ardhë parë nërë e ke marat gjaket, jakën, që ke Leos. O ka në parë. Për zdy tjerë ke ardhë dorë për dorë me Andrejnë, që të ka dhimë kryo shumë. Ti për më ka dhimë të zëtë, shumë. E treta herë ke ardhë apetë,